Sipas jush, a duhet të hiqet taksa apo të pezullohet apo çfarë duhet të ndodhë me të? Çështja e taksës nuk po shikohet drejt as nga një pjesë e vendorëve e as nga një pjesë e ndërkombëtarëve. Presionin që po vjen edhe nga Washingtoni, edhe nga Brukseli, unë konsideroj që është në adresë gabuar, se ky presion duhet të orientohet nga politika e Beogradit. Po, megjithatë, nëse po na kërkojnë aliatët me cilët e kemi arritur lirinë dhe pavarësinë, atëherë politika, ata që kanë përgjegjësi politike, do duhet të unifikojnë qëndrimet, jo për heqje, por për një pezullim, ndoshta do të ishte i mundshëm. Edhe një herë po thamë, jo pse kanë të drejtë, po megjithatë, pasi është një kërkesë atyre vendeve që na kanë ndihmuar dhe i kemi pasur aliat gjatë gjithë këtyre viteve, ndoshta duhet të jepet një afat. 3 muaj, 4 muaj, të fundit edhe 6 muaj, po nëse nuk arrihet marrëveshja përsëri, Kosova, rubrika e Kosovës, nuk duhet ta mendoj vetëm taksën, unë mendoj duhet mendojnë edhe masa të tjera, për faktin se realisht Serbia, sidomos Serbia, nuk ka përfilur asnjë marrëveshje dhe në fundit se ka gjithë se ka parë të arsyeshëm as ta bëj një kërkim falje formale për krimet që ka ushtruar regjimi i Milosevićit.